Mirëseerdhë të nderuar miq. Sot në fokus të bisedës në këtë pjesë të tretë të videos tonë do të jetë siguria e fëmijëve online. Jemi bazuar jo vetëm në ditën ndërkombëtare të sigurisë online, siç është në të shkurti, por edhe në bazë të një studimi që është bërë nga organizata World Vision mbi sigurinë online të fëmijëve, shifrat ishin shqetësuese, madje alarmante për shkak të faktit që 45%, 44% e fëmijëve shohin çdo ditë pornografi, jo me dëshirën e tyre, por nga programet apo faqet erotike që shfaqen gjatë kohës se ata lundrojnë në internet. Dhe shifër tjetër shqetësues e këtij studimi ishte 47% janë kontaktuar nga persona të huaj. Pikërisht mbi këtë temë, problematikat që lidhen mbi këtë fenomen, i cili nuk është vetëm shqiptar, po si e ka rregulluar bota, ka mekanizma të kontrollit prindëror, çfarë duhet bërë jo vetëm nga autoritetet shtetërore, por edhe nga shoqëria civile, nga familja, nga mësuesit, nga autoritetet shkollore, në mënyrë që fëmijët të jenë të sigurt. Çfarë sjell në rrafshin psikologjik të fëmijës, në rrafshin shoqëror, lundrimi në internet pa këto mekanizma mbrojtje. Do ta ndaj këtë bisedë me Fabian Zhilla, që është pedagog në Institutin Kanadez të Teknologjisë. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje. Bardha Qoka është menaxhere komunikimi në World Vision. Përshëndetje Bardha, do marrim vetë shto tjera shifra nga ky studim i cili bashkangjitet me rekomandime që organizata juaj sjell për autoritetet shtetërore. Faleminderit edhe një herë që vjen në studio. Klementin Mile, sociolog UET. Përshëndetje, mirë se vjen. Na duhet dhe rafshi sociologjik se ku po shkojmë. Teknologjia sigurisht ka të mirat e saj, por fëmijët janë të rrezikuar. Do nis me Bardhën. Ky studim i vetmi në këtë lloj, në fakt që bëhet për të dhënë këto alarmet që duhet dhënë për shoqërinë dhe për autoritetet shtetërore. Unë do ta nis me atë pse lindi nevoja për këtë studim. Duke qenë se World Vision është një organizatë që punon me 33.000 fëmijë dhe me qindra të rinj në gjithë Shqipërinë, në 10 rrethet e Shqipërisë, 3-4 vite përpara, duke punuar me këta fëmijë ngushtësisht, pam një lloj, një formë tjetër se si ata ndjehen të rrezikuar, përveç dhunës, përveç në familje, në shkollë, përveç formave të ndryshme të abuzimit, përveç shqetësimeve të tjera, ata filluan të sillen dhe shqetësime simin që ngacmohen online, kontaktohen nga të huaj online, nuk din ku të raportojnë, nuk din ku të shkojnë. Kanë pasiguri, nuk kanë besim, pasiguri, dhe ne, sigurisht për ta vërtetuar, për të parë si është gjendja në shifra, jo në perceptime, ne vendosëm që në dhjetor janar të vitit 2014 realizonim një pyetësor me rreth 900 fëmijë në 10 rrethe ku ne punojmë, në Elbasan, në Vlorë, në Tiranë, në Durrës, në Shkodër, në Lezhë, Dibër, në gjithë ato rrethe ku ne punojmë, për të parë se si realisht edhe në zonat rurale. Dhe në po, në zonat rurale ose në lagjet periferike të qyteteve. Intervistuam rreth 900 fëmijë të moshës 13 deri në 18 vjeç dhe aty vërtet, domethënë, dhe zoti Fabian ka qenë i përfshirë të dhënat e këtij studimi. I pari, dua të them, në llojin e tij që solli këtë lloj problematikash, kishte shifra të tmerrshme, të frikshme për sa i përket sigurisë së fëmijëve online. Ju përmendët aktualisht disa shifra që 45% e fëmijëve thanë që shihnin pornografi çdo ditë. Dhe termi çdo ditë na shqetësoi shumë. Sigurisht jo me dëshirën e tyre, në pjesën më të madhe të rasteve, sepse në kompjuterat e shtëpisë ose të qendrave të internetit shfaqen në faqe të padishurshme, faqe që ata nuk është se i klikojnë vetë, por dalin kur klikojnë faqet të tjera. Rreth 47% e fëmijëve janë në vitin e fundit ishin kontaktuar nga të huaj të rritur, që kjo do të thotë që dhe mund të jenë ngacmuar dhe janë ngacmuar, sepse nëse një fëmijë i kontaktohet nga një rritur i huaj, atëherë logjikisht mendohet qëllimi nga këta 33% kanë qenë të shqetësisë angleze, 18 italiane dhe pjesa tjetër nga Amerika. Një tjetër shifër shqetësuese për neve ishte dhe kë do kontaktonin ata në rast se kishin probleme në internet. Sigurisht familja ishte e para, pra na tregoi që ne duhet punojmë ngushtësisht me familjen, por vetëm një shifër e vogël, rreth 30% thanë që do kontaktonin ose mësuesit ose policinë. Gjë që realisht na tregojnë ka një mosbesim tek të rriturit e tjerë. Kto janë disa nga shifrat që ne mund të përmendim, por sigurisht studimi tregoi
edhe shifrat e tjera që ndoshta gjatë... Që janë sigurisht edhe problematike dhe shqetsuese. Janë problematike shqetsuese, por nga ana tjetër në orientojnë neve si shoqëri civile, në orientojnë neve si institucione që ku duhet fokusohemi me punën tonë për të siguruar internet. Ok, Samia, roli i shoqërisë civile në këtë drejtim, por jo vetëm roli i shoqërisë civile, po autoritetet përkatëse në fakt, çfarë duhet bërë, deri ku jemi ne me legjislacionin e krimit kibernetik? Unë kam iden që së pari duhet falenderoj World Vision, i cili është një organizatë e cila mori shumë seriozisht çështjen e mbrojtjes së përdorimit të internetit nga të mbyturit. Dhe për abim time, gjatë studimit, vura re që kishte pak ose fare as pak studime, flasim për një periudhë, ne kemi mbaruar në 2013, 2014. Në janar të 2014. E linçuam, por e mi marrë gjatë gjithë vitit për ta kryer si studim. Për një periudhë relativisht 23 vjeçar, nuk kishte një studim serioz, i cili ishte marrë me një problem që është sot sfida e zhvillimit njerëzor dhe ku ballafaqohet ajo që do të jetë armë e vendit tonë. Neve kemi nxjerrë disa konkluzione, kemi dhënë shumë sugjerime, sepse kemi studiuar të pak në 5 ligje, kornizën ligjore, jo vetëm kornizën ligjore nga pikpamja penale, por edhe kornizën ligjore e cila lidhet me mbrojtjen e fëmijëve. Nga pikpamja penale kam përshtypjen se nuk ka ndonjë rast të denoncimit, të një personi që ka shfaqur identitet të rem, apo të jetë arrestuar, të jetë dënuar. Si është ky ligj? Nga pikpamja penale ka raste shumë të ngacmimit ose të shantazhit nëpërmjet Facebookut. Ka pasur raste të një gjopëvënie, për shembull, një minoreni i cili u shantazhua nga bashkëmoshatarët e vet, flasim mosha 14-15 vjeç. Problemi më shqetësues është bulizmi, i cili është tërësisht i pambrojtur, domethënë ekziston, ka denoncime pa fund për përdorimin e Facebookut, bulizmi që bëhet vet fëmijëve, por që për shkak të ngarkesës që ka dhe për shkak numrit madh që ka, policia nuk, të paktën nga informacionet që kam unë, nuk arrin ta përballoj në kohë, le të themi të përgjigjesh në kohë këtij lloji shqetësimi. Një nga gjërat e tjera që ne vumë re, për shembull, nëse do të flasim për institucionet që merren me menaxhimin e këtij risku të jashtëzakonshëm, ishte që mësimin në lidhje me teknologjinë e jepnin pedagog që jepnin matematikën. Do të thënë, në përgjithësi, ne duhet të kuptojmë që teknologjia avancon me sekonda, ndërkohë që updateimi i stafit pedagogjik është shumë i avashëm. Vumë re, për shembull, sepse kemi bërë dhe focus grupe, e veçanta nga pikpamja metodologjike që ishte metodologji që është punuar shumë me World Visionin, dhe kemi pasur psikolog profesionist, dhe ka qenë gjetje, besoj, nga pikpamja metodologjike është gjëja më e mirë, që neve angazhuam vetë fëmijët për ta bërë të kërkim. Ata takuan, pra ata morën rolin parësor, ne vetëm i trajnuam, duke pasur një supervizor, i cili këshilloi sigurisht me ekspertët, siç isha unë dhe një psikologë dhe profesorë World Visionin. Gjatë gjithë kohës ne ishim në kontakt përhershëm për të pasur kujdes nga momente traumatike, sepse fëmijët me njëri tjetër do të hapeshin dhe mund t'tregonin ngjarje të cilat mund trondisnin dhe mund dilte informacion që nuk duhet të dilte. Dhe kam parë, për shembull, kemi qenë një focus group në Elbasan, kam bërë përshtypje, vini nga fshatet e Elbasanit, dhe unë jam habitur për shkallën e lartë të njohjes teknologjisë që kishin ata fëmijë. Dhe kur i kemi pyetur, për shembull, se si arrinin të komunikonin me tuajt, se për shembull, siç u tha këtu, një gjetje shumë interesante është anglez italian, por kishte edhe për shembull moshave të vogla, po fëmijë 13-15 vjeç, dhe ajo që vumre për shembull kishte edhe nga nacionalitete që gjuha nuk ishte, ok, me anglishtën kuptojmë, italishtën shqiptarët e kuptojnë, po le të themi maqedonin apo me gjermanët. Edhe ata përdorin Google Translate. Domethënë për të përkthyer mesazhet. Gjë që tregon që jam i bindur që prindërit e tyre nuk e njihnin fare asnjë. Ky është ndeku në fakt. Një brez i cili ka avancuar paralelisht me teknologjin dhe brez i prindërve që shfaqin edhe pa siguri edhe pa dituri për t'i mbrojtur fëmijët e tyre. Pra, ajo që vumë re, do më thënë, leta fillojmë, t'i themi pyetjes tuaj, do më thënë, kush është problemi? Ka problem së pari, le të themi kulturor, edukativ. Domthon hecuria teknologjia ka bërë një akselerim të jashtëzakonshëm të dijes dhe aksesit në një botë tërësisht, sepse sot bota online është bërë po aq e praktikushme sa bota offline. Aty luhet, aty shitet, aty martohesh, aty ndahesh, aty zihesh, aty tregton, pra nuk ka asnjë lloj ndryshimi më nga bota. Një botë virtuale paralele me botën reale, por që dhe që ka krijuar një personalitet të dyfisht tek njerëzit, dhe kjo është e ndeku parë.
Pjesa tjetër është pasaj sa e kuptojnë agjensit dhe institucionet shtetërore shqiptare, do të thosha janë bërë disa hapa pozitiv, sot bën një konferencë dhe ne kemi ndjekur dhe me World Vision dhe vetë kemi insistuar duke kuptuar problemin e madh, sepse duke qenë brenda ti e kupton se sa e rrezikshme është situata, ka disa hapa pozitiv, por sigurisht që ka nevojë për të bërë shumë, sidomos me ndërgjegjësimin e prindërve, e shkollës dhe me fëmijëve. Në rrafshin sociologjik, Klementin, sa arrin ta perceptojnë vetë fëmijët që ky është një ngacmim? Dhe aq më tepër më pas prindrit, si arrin dhe çfarë duhet bërë? Ky duhet një komunikim më i madh, ndoshta me prindrit, me mësuesit, sepse Bardha e tha që fëmijët ishin të pasigurt për të drejtuar më të rriturve që po ngacmohen nga dikush që është i panjohur. Unë do të thosha që më tepër një psikolog mund të fliste për këtë gjë, domethënë që sa fëmijët arrin ta kuptojnë nëse ngacmimi është i tillë apo jo. Dhe të dhënat psikologjike në fakt do ishin më relevante për të na sqaruar, për të ndriçuar lidhje me këtë gjë. Ndërsa nga pikpamja ime, domethënë si nga pikpamja sociologjike, unë do thosha që do vija theksin tek ajo puna e Hendekut që ju përmendët fillimisht, pra është një brez i cili socializohet me një teknologji të ndryshme të avancuar nga ajo e prindërve të vet. Sigurisht që kjo pasaj sjell probleme shtesë ekstra në kuptimin që autoriteti prindëror fillon edhe shkatërohet në këto kushte, sepse prindi nuk dëshmon dot që është më i ditur, është më i zoti, mund ta orientojë fëmijën e vet në një botë që fëmia e sheh sikur gjithandej ka vetëm celular, kompjutera, ku një lojra e kështu me radhë. Këto përbëjnë botën e tij dhe nëse ti nuk i ofron dot një busull se si të orientohet në këtë botë, atëherë ti je i pavlefshëm. Sepse gjithçka tjetër nuk ekziston paktën në mendjen e një fëmije, me sa duket, ose do filloj të ekzistojë shumë kohë më vonë, kur të përballet me problemet reale të tjerë të jetesës. Kjo pikë së pari, gjëja tjetër që desha të them është që gjithmonë jemi në këto kushtet e një dileme, domethënë, e një dileme mes sigurisë nga njëra anë dhe lirisë nga ana tjetër. E kjo të thotë që ku duhet ta vendosim theksin, domethënë, teknologjia që përdoret sot, që përdoret nga fëmijët sot, sigurisht që mbart probleme të sigurisë. Por nga ana tjetër, shfaqet, propozohet, ofrohet si një premtim për një jetë më të mirë, mundësi më të mëdha e tjerë e tjerë, për më shumë liri në këtë sens. Pra për të rritur zgjedhjet, numrin e zgjedhjeve, ta zëm, si që përmend këtu zonat ndryshme në Elbasan apo tjetër kund, ku le të themi, ata mund të kenë mundësi shumë pakta për zhvilluar një jetë kulturore ashtu siç do e dëshironin, si thua. Nuk janë ndoshta mundësi. Atëherë çfarë bëhet? Atëherë ka një mundësi për t'u larguar nga ky pozicion, nga ky vend, nga kjo lloj jetese në mënyrë virtuale, pra përmes këtyre teknologjive, duke komunikuar me të tjerë, duke ndërmarr këto aventura të rrezikshme. Pra që dikur bëheshin fizikisht në këmb, si në formë ekskursionesh, si thua drejt vendeve të panjohura, sot nuk merr njerëj. Nuk vesh njëri çizme apo këpucët, por një buton larg i ka këto aventurat e rrezikshme. Gjimet. Tani prindrit janë më tepër të pa informuar apo neglizhent ndaj këtij fenomeni që po i haset tek fëmia e tyre? Unë kam përshtypjen se janë të dyja, domethënë, nuk di ta ndaj, është më shumë njëra apo më shumë tjetra, por nëse ne nisemi nga premisa që kjo është një teknologji që ky brez i prindërve jo nuk e njeh shumë mirë, sepse është rritur në kushte të tjera, atëherë i bie që logjikisht pranojmë pa pasur një studim këtu, thjesht po bëjmë një analizë logjike, që sigurisht pritet që prindërit mos e njohin shumë mirë se çfarë mbart, çfarë potenciali si për mirë dhe për keq mbart kjo teknologji e avancuar. Pastaj puna e neglizhencës sigurisht që ka dhe një gjë që është përgjësi tek njerëzit. Pra edhe kur dëgjojmë vërdall që ka rrezik që ndodhin ngjarje negative etj etj, thonë ndodhin, po s'do ndodhin mua. E çfarë është problemi të tjetrit? Po nga ana mund ta kemi parë gjithkusht këtë qëndrim. Ne hipim në avion edhe pse kemi dëgjuar që ku diun se avion kanë rënë. Kanë rënë, po s'do bjerë kyç. Ka një tendencë në fakt, duke qenë se shoqëria është ka filluar të hapet ndaj shumë lloje rrezikësh. Prindi mendon edhe një fenomen që kemi ne parë dhe diçka që na e tregoi dhe studimi është që rreth 85% e fëmijëve kishin kompjuter në shtëpi dhe shumica e tyre në dhomën e gjumit. Një farë mënyrë
prindit mendojnë që duke ju siguruar një kompjuter, internet, janë duke i mbrojtur nga rreziqet që mund të jenë aty jashtë në lagje, në rrugët me makina. Është ai termi shataptojs, domethënë. Duke i mbrojtur nga të rritur që mund të rrahin, mund të shajnë, nga të huaj që mund të ngacmojnë jashtë shtëpisë, por në fakt duke i futur aty në dhomën e gjumit me një kompjuter aty me internet, ata në një farë mënyrë se kuptojnë që janë duke i futur fëmijët totalisht në një botë tjetër, që është po aq e rrezikshme sa bota fizike, siç po e përmendim. 85% të anketuarve kishin internet në dhomën e gjumit. Në dhomën e gjumit. Dhe është dikush ka përdorur një paralizëm shumë të mirë. Është njësoj si të jesh kapni fëmijë të përdore dhe gjatë kohës që jeni duke janë duke lëndruar në internet, ashtu siç do t'i kapni përdore një autostradë plot me makina. Çfarë dua të them këtë dhe doja të ndaloja pak tek ajo pjesa ku është shkelja e privatësisë së fëmijës dhe përgjegjësia e prindit ose e të rriturit për ta ndihmuar fëmijën të qëndrojë të sigurt online. Si mund ta ndihmojmë? Ka disa mënyra. E para dhe pazëdhënësueshme do ishte pasja një komunikimi të hapur me fëmijën, duke e bërë shok, duke e pyetur, duke e kërkuar mendime, duke më mësuar me disa prindër që e shoh kështu fshehur. Ose duke mësuar bashkë me fëmijën, absolutisht duke mësuar bashkë me fëmijën se si mund të lundrojnë në internet, si mund të marrin informacion në internet, cilat mund të jenë ato faqe që duhet të lundrojnë. Domethënë, duke i bërë gjërat bashkë fëmi prind. Një këshill tjetër e thjeshtë dhe e rëndësishme që ne si World Vision e japim nga hera është kur për kur mos e lër kompjuterin, sidomos me internet, vetëm në dhomën e fëmijës. Sigurisht fëmia ka të drejtë të marrë informacion, të lundrojë. Interneti është një mjet që është ofruar njerëzve, një mjet shumë i mirë. Ne nuk jemi kundër internetit asnjëri nga ne, por mos e lërë në dhomën e fëmijës, lërë një ambient më publik ku ti her pas herë mund të shikosh se çfarë fëmia jote bën. Një gjë tjetër, këshillet tjetër është që për prindrit në fakt, por edhe për kompanitë që ofrojnë shërbimin interneti. ISP-t, pra këtë doja të pritja. Për ISP-t është që të ofrojnë, ato të ofrojnë dhe shumica tyre i ofrojnë, ndoshta duhet të punuar që ata të jenë më qëllimshëm. Mekanizma, por prindi vetë do të jetë proaktiv për të instaluar në kompjuterin e fëmijës filtra, për të parandaluar nga faqet që mund të jenë të dëmshme, nga faqet pornografike, për të ndaluar ndoshta edhe kontaktin, ka filtra të ndryshme dhe unë zua të futem në një fushë që është teknike. Po, a duhet me ligj në fakt, Fabian, që këto ofruesit e internetit i sëpot, që quhen ndryshe, t'jenë të rregulluara nga autoritetet përkatëse me ligj që këto të ofrojnë me patjetër mekanizma të kontrollit prindëror. Patjetër, domethënë spari ky për po diskutohet, domethënë është ende i paqartë, megjithatë AKEP-i ka nxjerrë një rregullore ku ka bërë një hap goxha të avancuar, siç është që të gjithë kompanitë ISP duhet të raportojnë nëse vënë re që ka një fluks informacioni i cili është i paligjshëm ose ka ngacmime ose hakerime, sepse zakonisht kjo ndodh me pedofilin. Nga ana tjetër, shumë kompani vetë kanë marrë iniciativën për të vendosur filtra. Së dyti kanë hapur, le të themi, tutoriate online, le të themi kompanitë, sidomos celularit, Vodafone, Eagle, Emerald, të cilët apo Alt Telecomi, që nëse kërkon se si të downloadosh dhe pa pagesë me fjalë të mbrojtjen. Është një program ky që ti e shkarkon në kompjuter. Po, e downloadon dhe të bën për një herë parandalimin e disa, megjithatë duhet pranojmë. Janë të sigurt 100% këto mekanizme? Fëmijët të cilët fillojnë të bën le të themi addicted gjen mundësi. Domethënë se problemi që ka interneti është, domethënë e para futet sepse është ai raporti midis mbrojtjes fizike përballë rrezikut psikologjik. Fëmia mendon që duke qenë në një dhomë ku nuk ka cënim fizik, le të themi, ekspozohet ndaj rrezikut të përplasjes psikologjike dhe kjo është akoma më e dëmshme sepse efekti që kanë në materialet pornografike është i barabartë me efektin e kokainës. Domethënë duke qenë se shumë e fortë, ajo bllokon dhe jep pasojë, pastaj ju e dini që sot ka njerëz cilët trajtohen nga pipa mjekësore për problemin që kanë me ndjeshmërinë apo lidhshmërinë me materialet pornografike, u kap një rast, do të ndodhi një rast tani flagrant, një gruaje e cila ishte totalisht ekspozuar nga këtij fenomeni. Dhe sjell pastaj ka probleme të natyrave të tjera, sjell çrregullime, mos fokusim të fëmijës,
Dhe problemi tjetër që doli në një artikull të Birnit është që ka pasur edhe ngacmime online të pedofilëve dhe ky është problem. Dhe ky është akoma një fenomen, nuk shoh që nuk është të bërë një legjislacion dhe të jetë ngritur. Ne unë të paktën kudo që kam qenë kam kërkuar që të ngrihet një task force që ta marrë këtë problem seriozisht. Në një emision televiziv që ishim para pak kohësh, një drejtore shkolle tha kamerat e sigurisë në shkolle na kanë shpëtuar nga pedofilët që rrinin nëpër kangjellat e shkollës dhe këtu nuk shoh asnjë reagim nga institucionet shtetërore, vetëm kjo deklaratë për mua do të ishte deklaratë shokuese. Një alarm, dhe, një alarm për që kemi pedofil në shkollë mesme që rrinë nëpër hekurat e shkollës. Dhe mendoj që një fëmijë 15-17 vjeç është goxha i avancuar për të kuptuar ngacmimi seksual. Po një fëmijë i cili është i shkollës 8 vjeçare, kush janë ata të cilët merren me survejimin, monitorimin e fëmijëve nëpër shkollat e veçare, kush janë ata që merren me trajtimin për anëta, psikologët e shkollave të trajnuar për të kuptuar shenjat kur një fëmijë është i traumatizuar se fëmia nuk flet. Ky është problemi që ka një fëmijë i cili kontaktohet nga pedofili online. Ikën goja, ka pas një rast që ikën goja fare, nuk fliste. E pa prindi, po u shokua bam dhe ato janë trauma të gjatë gjithë jetës. Për gjithë jetën. Domethënë një emisioni ju e dini, ka pasur skandal angli me BBC-n, një person i shquar i medias angleze dhe ky rast doli mbasi ai kishte vdekur dhe personat folën për të çështje kur ishin në moshën 50 vjeç. Do thotë njerëzit e mbajnë dhe ky është ajo që këta kanë avantazh. Në këtë kontekst ne nuk shohim, unë nuk shoh që të ketë një hap dhe kur flas hap që ta marrë seriozisht një grup pune që të merret të avancoj pra këtë kërkim të platformë që dha World Visioni me shumë sugjerime të bazuar shkencërisht. Është ngjitur edhe me sugjerime. Një detyrë që duhet ta bënte shteti, kjo ishte se kaq ka shoqëria civile, të dha mekanizma, dha ekspertizën, dhe të thotë që tani ti duhet ta ngresh, pra është fenomen shqetësues. Ti si shtet merret tash ngrenë në task force dhe filloi implemento politika parandaluese se nuk e zgjidh duke kapur 2-3 persona, duke bllokuar 2-3 shkolla, apo duke vendosur 2-3 filtra. Ajo do të vazhdojë. Autoritetet e tjera, shoqëria civile është sensitive, duhet të flifolur më shumë për këto fenomene, e njef si fenomen, siguria online, çfarë do të thotë për një shoqëri, si që është shoqëria jonë? Po, diçka... Ka të bëjë me informacionin, me sa dim ta trajtojmë si fenomen. Unë kam përshtypjen se diçka njerëzit kuptojnë nga gjithë kjo. Nuk është se kur t'ju thuat të këfjaqin siguri online, nuk është shkon mendja për keq, për shumë. Ka informacion e dur ai për ta mbrojtur fëmijën e vet, për të komunikuar me fëmijën? Unë nuk gjykoj se ka informacionin e dur, por ama ka atë ndjesin që diçka e rrezikshme apo negative është vërdall fëmijës vet, kështu që një farë kuptimi e di që duhet bëj diçka. Sigurisht nuk e di mbas se çfarë saktësisht duhet bëj. Siç u tha këtu, për shembull atë studimin e World Vision, nuk është se e kanë lexuar çdo familje shqiptare. Se edhe se është në fakt ka një bosta një ndërgjegjësi të përgjithshëm, por janë kontaktuar dhe prindërit. Unë do thosha që në sidomos në dy vitet e fundit ka filluar një, le të themi, një interesim i opinionit publik, i prindërve, i mësuesve, aktorëve të kësaj fushe. Por ç'është e vërteta, duke qenë se punojmë ngushtësisht me prindër, me fëmijë, me mësues, ne vetë na kanë ardhur prindër, por edhe mësues, dhe na kanë thënë që ne nuk dimë si ti mbrojmë. Dhe kjo ka qenë një nga arsyet pse siguria online, ose si të qëndrosh, si ti mbrosh fëmijët në internet, është një nga temat që ne zhvillojmë me prindërit. Janë vetëm si vjet, janë rreth 720 prindër që aktualisht janë duke u trajnuar përmes programeve specifike nga ekspert të World Vision, se si ata mund të mbrojnë fëmijët online. Në të njëjtën kohë janë duke u trajnuar rreth 500 fëmijë dhe 210 mësues dhe specialistë arsimit. Sepse është e rëndësishme që të punohet në të gjitha fushat. Pse është e rëndësishme që vetë fëmia në radhë të parë të di se si mund ta bëjë dhe është shumë e thjeshtë nëse njerëzit janë të interesuar, nëse ata janë të interesuar, vetë prindit ta ndihmojnë gjatë kohës që është në shtëpi, por mësuesi dhe shkolla ka një rol të jashtëzakonshëm. Dhe vetëm para pak ditësh ne kishim jemi duke zhvilluar një fushat online, ku japim këshilla vërtet shumë praktike për njerëzit. Fëmijët japin këshilla fëmijëve, mësuesve, prindërit. Do të ndiqim një grup me këshilla të fëmijëve. Vetë një mësuese na tha që një nga nxënësit e mi kishte klikuar pa dashje një faqe të papërshtatshme, ajo u shpërnda gjithë shkollës dhe ne ishim të papuqishëm u ndjejmë vërtet për ta ndalur. Dhe ishte diçka që kishte përfshirë të gjithë shkollën. Pra, dhe si do bënim? Dhe ajo lutej dhe thoshte, kemi nevojë për filtra dhe të mësoj më shumë për këtë fenomen. Më duhet që ta mbyllim. Po, Klementi, kishe diçka? Jo, megjithatë, ndoshta të shtoj një gjë të fundit që pavarësisht këtyre përpjekjeve të vlerësueshme të
World Vision, por ndoshta edhe jo vetëm, edhe organizatave të tjera. Prap unë i qëndroj asaj që tha dhe Fabiani që duhet ndryhin strukturat shtetërore, sepse vetëm ato kanë burimet. Kohën e tjere tjere për të përfshirë gjithë popullsinë në këtë. Sepse... I sigurt pikal, është një mekanizëm që ka mbledh sot ministrat Klosi, Tahiri, Nikola edhe Harito, për të ofruar një lloj mekanizmi, nuk e di sa i sigurt, sa 100% i sigurt do të jetë ky mekanizëm. I sigurt pikal do të jetë mekanizmi që na vjen si më afër kontrollit prindëror apo kontrollit në ofruesit e shërbimeve të internetit. Të presim, nuk e di, duhet të patur reagime më të shumta në këtë drejtim. Unë ju falenderoj shumë që erdhët, jemi në minutajnë e fundit të hapësirës. Në fund do të ndjekim disa nga këshilla që edhe Bardha i përmendi, por në formë sensibilizimi për një internet të sigur që vjen nga World Vision, këshilla të vetë fëmive, mësuesve dhe personajeve që vazhdojnë të jenë në kuadër të studimit që dhe të fushatës që bën World Vision. Përshëndetemi së bashku me këto këshilla. Unë jam Marinela, do doja t'i ka një këshill për gjithë bashkëfushatarët e mi. Ju lutem, mos bëni publike gjërat tuaja personale me panjohur online. Jam Leonardi, këshilloj gjithë bashkëfushatarët e mi të mos përdorin fjalë banal dhe ofenduese në internet. Bashkëfushatarët e mi të dashur, të mos klikojmë në për video apo foto të cilat janë të dyshimta për sigurinë tonë në internet. Unë jam Sudurata dhe ju them gjitha mësuesve që të flasin sa më shumë me fëmijët, me nxënësit, në mënyrë që ata të shprehen lirshëm dhe problemeve që mund të kenë hasur në internet. Të dashur nxënës, përpara se sa të pranoni ftesën e dikujt në Facebook, është mirë të konsultoheni me njëri tuaj të afërt, sepse interneti vërtet është një botë e madhe dhe e bukur, por përveç krijesave të pafajshme, aty ka edhe egërësira. Emri im është Malvina. Jam psikolog e shkolle, shilla ime për nxënësit që kanë pas probleme me rrjetet sociale apo me internetin përgjithësi, është në momentin që ato nuk mund t'i drejtohen familjes apo shoqërisë, atëherë shumë mirë mund shkojnë te psikologu i shkollës. Të dashur fëmijë, kam tre këshilla për ju kur jeni online. E para, mos jepni asnjëherë informacion personal, si për shembull adresa apo numri juaj i telefonit. E dyta, mos jepni askujt fjalkalimet tuaja. Dhe treta, mos u takoni asnjëherë në botën reale me njerëz panjohur që mund t'i keni takuar online pa folur më parë me prindrit dhe mësuesit tuaj. Qëndroni të sigurt.